A do ishte e mundur që në një vënd të NATO-s, një vënd të melus bashkimit e Europian, në kushtet kur shvillohi e, lufta eftot me nivellet tila për 600 miliardë dolarë në të ko, të investuar nga njëra palë dhe nga tjetra palë për luftën e ujeve, për qështet e mbrojtjes, për NATO-n, për Pentagonin, për traktatin e Varshavës e tjerë, që në një vënd si Italia të lejohi ardhen pushtet e komunizër. Pra duhet dh parë këtë kontekst. Pasaj duhet parë dhe konteksti e, i, i njareve të më vonshme, sepse, si që thash, u bëzë bërthimi i, i, i asaj marveshje në të gjithë teritorin. Njerëzit pak din, për shumë, që berlinguer që ju keni aty, kryetari i partijës komuniste, pa. ishte kushëri par i parë i i, i i Kosigës, i cilin atë kohë, kur ndodhë njëjarë e moro, ishte ministri i brëndshëm, dhe më vonë bëhet presidenti i Italisë dhe ishte një antikomunist i thekur. I thekur. Të dy nga Sardenja, pra kishte raportet të mbi në mënyrë unike. Zonja citoj lojëm P2 pë, për dy, dhe, dhe Lichodjelin, i, cil, li i, i cili ka ndruar i cili ka ndruar jetë Por në të njëtën kohë citoj si edhe Mino Pegorelin edhe Generalin Moro, por mos harrojmë arrojmë... Delake, Generalin Delakeza. Në falë, Generalin Delakeza, por mos harrojmë që që si Generalin Delakeza dhe Mino Pegorelin ishën të dy antarë të listave të, të lojës uh, masonike sekrete për dy. Pra, unë mendoj që edhe Brezion nuk do të anjo të vërtetën, do kaloj edhe një 20 vjetësharë dhe pas 20 vjetës do, do hapen arkiva diku tjetër në në Shëba dhe duhet të lexojmë arkivat amerikane dhe arkivat sovjetike për këtë për, për këtë ngjarje. Se nuk mjaftojnë vetëm arkivat italiane, ato no, që janë. Ato që janë...